pavarësisht mos marveshjeve që u shfaqen me spertive të mëdha për hapjen e kutive të materialeve zgjedhore, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi thekson se deputetët e majt do të vazhdojnë punën për hartimin e reformës elektorale si një ndër kriteret për statusin e vendit kandidat. Nga Fieri ku mori pjesë në homazhet për dëshmorët, Ruçi nënvizoi se debatet e mbledhjes së fundit të komisionit për reformën nuk do të jenë pengesë për vijimsinë e procesit. Partia Socialiste, grupi i saj parlamentar, përfaqësuesit e saj në komisionin e reformës elektorale do të japin gjithë kontributin e tyre me qëllim që ato rekomandime që janë bërë nga OSB-ja dhe nga Odiri dhe ato fenomene që kanë ndodhur gjatë fushatave të herë pasershme elektorale në Shqipëri, të mos përsëriten në zgjedhjet pasardhëse, e cila do të jetë një augur jashtëzakonisht i keq që Shqipëria të plotësojë objektivat e saj të integrimit në Bashkimin Evropian. Dy partitë më dha miratuan aplikimin për herë të parë të numërimit elektronik në procesin zgjedhor të vitit të ardhshëm. Por palët nuk arritën mirëkuptim lidhur me verifikimin e materialeve zgjedhore kur ka dyshime, propozim ky i opozitës. Ndërkohë, pavarësisht mesazheve të ndërkombëtarve, komisioni nuk ka marrë në konsiderat deri tani propozimin e partive të vogla për korrektimin e sistemit.